lasoni! O, haide mie! Mă tăi musafiri! Haide mie să iubi e zote! Cu ea mă moară în zvenie! Ce și tu, tu iubit! Hai, mă, mult poc, șpie foarte, șpie mă, hai! Haide mie să iubi ca... Mirë se erdhe, profesor. Po, mirë se erdhe. Hajde, prof, ballë të gjokut. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë se kënë shpet juve. Mirë se kënë gjithë. Mirë se kënë gjithë. Mirë se kënë gjithë. A jeni mirë kajtë? Profa, profesor dr. Sabri Kadriu, pe i Prishtine ka orë me në ndëru. Në kasë. Profesor Sabreja Mujte, au lulla. Po, une kam kresit veçan që ju takoj ju, se jam mesin e juj, edhe intimisht jem befasu për të mirë. E mi e ju prasia krejtë jetëm. Dikur ndër studentat ma të mirë të fakultetit juridik, jam ndërruëm se këtu kem luftar, e kem njerës, jo vetëm tani, po disa gjeneratat më pashme, nga kjo kull, nga kjo vend, për mu ishtajt. Falim njerit. Zotë është për bërë, të një në shëndetë, të bërë, zotë së bërë, për zdo hapë që ki bërë. Fëndetë shumë, marrem fëndetë fatës për pritjen e dhone si moderatorë i emisionit për të gjithën nga pak, e kishë të era dhe televizionit për të guri, për herë të parë, po ata dëshirë që në këtë kull, me këta burrat të zgjedhur që të vim këtë kullë dhe herë t'ja kthejmë gjallërinë, t'ja kthejmë jetën si dikur në ato ditë, sepse profesorë në këtu kom këndu si fëmin këtu. Ruj kujtime shumë mira, po pak edhe nostalgjike tash mas sa sovjete. Në këtu atë këtu është bo kuvendi, ka najtë burrat, është këthy buka nga i modhe Zenel Hasani, i cili ka qenë kjo kull për momenti në shkulla shkull, që ndashta pak për i përzina e në verit në pjesën aty, por onë e kom pasë në derin që ta kemë në njerën ndërë kapitujt e temës tem në studimet master, dhe më thonë kulla Zenel Hasanit shkull. Shtu që Baca Zenel ka qenë mësusi i par i kësajone. Ka qenë pe i të përndjekur e sa kom studiu, onë dhe më thonë biografin e ti në bashkëpunim me të modhen me babon e fatosit në Hasan Salijaj, një njeri shumë ndërruar, një njeri shumë për mu njeri malë, më ka afru materialet të shumëta. Zenel Hasani ka qenë një figurë shumë emblematike e arsimit shqiptarë. Vetë fakti se aj e ka po dritën vetëm në arsim, e ka lëshu këtë shpi ku gjatë luftës është djekë rafë në tu, përveç murës ka po së të të gjumë. Por duke i falenderuar qeverista së i kohë, dhe më thonë cilin vit është renovu kjo, vite dikun... 7 vite tash. Para 7 vite më është renovume, ju ka këthu edhe një herë jetë, ju ka këthu interjeri, ju ka këthu ku shpesh herëm lidhëm të që t'i apim gjallë një kësoj kullë, dhe me të vërtet është nësi që sante jemi këtu në kullën e Zenel Hasanit. Vaca Ali Turgua, fanderit që ke pranu ftesën ti është pjesë e misionit tim për të gjithë nga pak. Fanderit të ju, profesor. Inderuar e në verbaletini, fanderit shumë që jemi ne dhe gjithë mund në vend të takim pjesë shpesherët e misionit, pëse në veri është figura ma e thiru që të fletë për të shkimin tërë kulturore. Në veri është taj që ka bu punën ma të modhë dhe për thëmë ta kishtë një shtetë tjetër, edhe ta një të mirë aftësin e këti burri dhe ta këshin majtë në pedestalin matë malës në hierarki në matë malët e shtetit.
Por, kështu ndodhë ka i herë kur njës të vlej, edhe nuk i njofin, edhe nuk punja nuk të nësitsohet, por ato që ka kam bjellën vër bulletinit duke bërë zbulimet arkeologike, duke konzervuar në muzeun e ti nga lufta e deri të trashëgimia jonë kulturore e ka bërë një punë brillante, që me të vërtet ne në shumë emisionit dhe të përpiqen që opinionit ja ofrojnë tër atë brillant punë që e ka bërë. Nderuari profesor Halit Kadriu është pra profesori, është djali i profesorit Kadri. Tash edhe pak nga me gjithë nga pak do të bashkëbisedojmë, por edhe unë e Milen Lopi do t'ju ndojmë ka pak me biseda me ndë një kongë. Ta freskojmë i kështu këtë biseden, kështu që edhe njerë faleminderit dhe këtu njerë për shkputim pjesën e parë dhe të vazhdojmë me intervista të rogë. Shikua së ndëruar të radio televizionit Podgurit, televizionit ma të ri në Republikën e Kosovës, gjendemi në një vend me të vërtet historik, në një vend ku përveç krenarisë kemi edhe nostalgji, sepse ne që kemë përjetu ditë në këtë kullë, ne sigurisht nëse këthejmë pak në retrospektivë, na ngjall nostalgjia dhe malli për këtë vend. Prandaj sot jam krenar që në emisionin tim kam me të vërtet burrat e dhëut në këtë sofër. Sot nga Prishtina për të na nderuar në emisionin ton, për të gjithë nga pak dhe Radio Televizionin Podguri dhe rrafshën e Podgurit e kem profesorin e madh, profesorin e gjitha kohra, profesorin i cili nuk u ndal për asnjë minutë. Gjithë studentat e din kush është profesor doktor Sabri Kadriu. Mirë po e din edhe kolegët e ti dhe e din barë Shqiptaria. Edhe pas penzionit inderuri profesor Sabri Kadriu, asë një minut nuk heshti në aktivitetin e ti për qeshtën komtare. Profesori ka projekt asë të më dha dhe të zhvillu aqë aktivitet fëqishëm në nivelin balkanik, europian dhe botëror për urat ligjës me Shqiptarve dhe gjithë gjë e bukur për Shqiptarët, sa që ne do të ndëgjojmë vetëm nga goja e profesorit. Prandaj, profesor, mirë se në erë dhe në shushitë që në turën dhe gjendare, jenë në fshatin tim këtu, edhe i ndëruari Muarrem, falënderit për pritjen, djali i Zenel Hasanit dhe nipi Zenel Hasanit dhe kulla Regjisenit. Kështu që do të përpiqem që çdo herë të vim këtë vend e të japim shpirt dhe zemër këtij vendi, sepse kjo kull nuk e meriton heshtjen. Ne do të bëjmë edhe projekte të shumta që në bashkëpunim me Fatosin do t'i realizojmë këtu dhe sigurisht kjo kull të bëhet një epiqendër e kulturës tonë dhe trashëgimisë kulturore. Faleminderit Halit Rugova që je në mesin tonë. Faleminderit Enver, faleminderit ati profesori Halit. Ne pa humbur kohë po e fillojmë intervistën me profesorin doktor Sabri Kadriu. I nderuari profesor, si po ndihesh sot në odën e kësaj kulle historike? Intimisht jam i impresionuar me krejt kjo shka ju folt pak ma parë, edhe me ju, edhe ma parë. Tham këtë. Ja fillova shkollës në Zhegër, fakultetin Zagreb, magistraturën Shkup, doktoranturën Zagreb. Edhe nashta keq po flas, po pe tham një të vërtet. Se unë jam dera ata që nuk kam mujt me mësu historinë e kombit shqiptar që shduhet. Po, dikur në Zagreb, në atë thënin si jem raca ma e keqen në botë. Jo ma gjup e këti, po racën. Kur unë e kuptoa pak ma vonë, si jem raca ma e mirë në botë, si kjo shkaf jem na këtu të regonë si jem ma të mirë, jem ma inteligent, ma energjik, ma me dignitet, krenari, dhe vlera e vërtyte më të larta që mund me pas dikush, në jovë në Balkan, po në Evropë, në botë, jeni ju, edhe të kumë thonë edhe ma parë, thamë edhe tani, edhe pra mjetët e informimit, se ti e aj ismet që po prodhon vlera ma të larta, kulturore, komtare, shqiptare, edhe po begaton shpirtin ton komtar, shqiptar dhe historin, dhe se kjo nej sot, në vërtet, kjo takim sot, nuk është vetëm nej, edhe kush e organizu nuk e di, po tham ty, po si duket edhe ju si luftari kosharës, me Agim Ramadanin, edhe ju e të tjerë si cili
historinë veti e një vetë nderuar. Për atë që nuk e kisha ditë historinë e kombit tem, nuk është ofendim me thonë, se s'na kishin lënë serbët, s'na kanë lënë romakët, bizonti, s'na kanë lënë me mësu historinë tonë, turku, serbi. Atëherë unë ja fillova me disa projekte për cilët ju tash pyet më parë edhe po ju tham. Ky komb ka dhënë shumë për këtë vend, por megjithatë tjerë që ishin ma dinak, ata ishin romakët, bizantët, turqit, sërbet, aj, ky, ma vonë, edhe evropianet mënyrën, ma tinzake, ma u deshë që këta njerë të partë e tonë, e tjujt, e tonë, me liftu, vetëm për atë shka është elementare, ajo është një liria, panvarsia, barazia, drejtësia. Nuk e kishme 2000 vjet e fundit, po që rasti që po flas me Shqip, që ka mujtë me qenë kretat anëmisi që kishin pas këta që e përmena, edhe mes me folë dhe Shqip. Por tash është një situatë që dikur të ishin kjo bot e kjo ka mi këtësit mi qitë jashtë, tash mi qëtë jashtë. Në kuadrë që asaj mi qitë jashtë i kem këto projekte një. Projekti ideor monument i Idris Efendi dhe ndër shkam grykën e Kaçanikut, për balë autostradës moderne, vargmale veshar, ndam tri shtete, me popullësi shqiptare, padrejtësisht, mrapa është Malësia Shkupit, unë e tham jo Karadak, në tri shtete, dhe kuptova se Idris Eferi ka liftue, e kum ditë dhe ridikun, se në na jam e tregonte, unë jam një pi Idris Eferi, në falë që po tham qërtu po, në falë, që po falë i heqë, është që ashtu. Kur është ashtu s'kem qa? Kur ka liftu ku në 7 kralive, 4 perandorive, s'pi përmeni, a u tënë, vetëm për identitetin, dignitetin, krenarin, kumëtare, shqiptare, cilin nuk e kumë ditë se bashkë në qitë shpi, që tu ku jem na, kanë qenë aq atë dhe tartë më dhej për cilët ju folët, a u tënë, e një vetë ndërru. Kësaj do t'i bashkan gjitet edhe ditë gjën lulli me cilët kem bisedue, e s'po flasë për shkur të i bisedin në tësë, që është që stopëli një tre kanësh, e di një shra do me thonë tre kanësh? Pikë. Tjetër, për gjithat këqijat që i kem bo, në vërtet na jo, na jem gjithmonë viktim, po tjertë, atër do të organizojmë një konferencë nivellit botëror, pas konferencë që organizovat 86, po vjerë keqë, gabohë. Hesë më zbëgjë. Në 86, një Jugoslavije pruna në kuvend, jabona me dije, Kosova, Trepqa, punon, ndërsa Beogradi, Zagrebi, Ljubljana, ndërton, që frytëzumë deri në fundë. Pritë shmeria qële është? Kure pa Miloševiqi që përshfytëzon këtë Jugoslavije djeshti vetë, e hongër kryte vetë, pikë. Konferenca pashë shkencurën bashkë shqiptare, unë që krytar këshillit organizativ e organizovën në Palatrin Kongresin në Tiron, me shkencëtarën nga Evropa, Azia, thamë, Shqipëria, Maqedonia, Kosova, edhe që shme thonë, mu emocionu njeri me pa, sa shkencëtarë kanë botë, dhe se si e kemë në situatën, pritëshmeria saj qka ishte me promovimin e librit nga jo 50 punime shkencore, në gjitha prej Amerikës në Evropë e në Kosovën që i prima që dhe një 6 ditë para se me dalë paramilitartë nga Grandja aty, me një aeroplan special nga Shqipëria tjerë, s'pu flasë për te, po ajo që është kryesore është. Ja bono me dije, popullit shqiptarë, ta shëtë pu flasë dhe për opinion, pa dije, pa shkencë, pa teknikë, pa teknologji, pa inovacione, nuk muj me shku për para. Shka ndodhi këto 23 vjetë? Asë gjohë tjetër përveç asaj që i shderë si duket, si tatë me punu. Se në nuk e kumë ditë dhe se sa e qëfar njerës kishin. Ta shë është koha e pastrimeve. Unë besoj, jam i bindun në atë, se shkenca, dija, shkenca, teknika, teknologjia, mundëson dhe kushëzën. Mundëson me shku për para, po ata që i shkojnë për para, i kushëzën. I kushëzën me dështu. Në bazë kësaj, duhet shteti, që unë jam profesor i financave,
me ndërtu institucione tila shtetërore që i përgjigjen mësimeve të Kuranit dhe Biblis, se shtetin e formoi kush? Populli. Për shka? Mi shërbi popullit. Tash, deshte s'deshte, edhe Serbia dhe Shqipnia, edhe aj, edhe ky, duhet institucione shtetërore me pas njerëz që din me qu përbara. Jeti aj, të them. Orë që ky djalja em që ka magjistru në Universitetin e Sorbonës, tash doktoron në Amerikë. Jen, kush jen? Kjo është. Projekt tjetër, Universitetin Gjuhën Shqipen sa mollë që 2 vjetë jem të punuen këtë. Idris Seferit, kur i kanë thonë, a pe qënë fëmin në shkollë, mreti? Jo. A pe qënë Beogradi? Jo. Sigurisht edhe me Haxhizjekën e njëta gjë. Thëtë, une do t'i shkolloj fëmin Gjuhën Shqipe, ose nuk do t'i shkolloj. Që dhe kam ma fështirë, me liftu kuna djem vetëmi. Tash, mundësia jo nërë që Universitetin Gjuhën Shqipen sa mollë, në këtë drejtim, jo vetëm projekti ideor, por edhe projekti përbërës ideor që unë përquj implementus, sensibilizimi me elemente fizibilitetit, që në kuadrët sensibilizimi të dhështë edhe kjo, shka ti ma mundësove faleminderit shumë. Tjetër, një konferencë në nivel botëror, me qenë se 96 e sigurum, 86 në kuvend, 99-2000, Palatin e Kongrese. Tash do të organizojmë një konferencë nivel botëror dhe do t'ja bëjmë dije Evropës e botës se gjitha padrejtësitë që janë bëhet po bëhen hala në elementin e shfrytëzimit të shqiptarëve në Ballkan. Stop mo. S'do të ketë mo shfrytëzim. Fal prap arritjes nivelit teorik shkencor profesional. Projekt tjetër që me këto muj me përfundu këtë pjesë parë është organizimi parakalimit kombëtar shqiptar në qendër Zagrebit, aty ku kom doktoru me paravi në shejt historisë lavdishme, Pellazgo Iliro Dardano shqiptare, via por, ma të tjetë do tjetë skenario afërsisht i ngjajshme me në ten edhe në Zhelevë. Me abo me di Evropës e botës se kush jem na. Na ofrojmë kulturë, na ofrojmë traditë, na zdojmë kush gjumë atë e përsa atë e që qujmë, edhe njerë për përsërisë. Liri, pamëvarësi që 2000 vjetë të liftu, edhe këte i të e në shatimi përmene edhe ty që bu të shatash edhe tjertë, edhe djalin temë edhe ju, për liri, pamëvarësi me qeni pamëvarën, barabarësi, drejtësi. Unë jam i bindën që kjo do të realizohet, dhe prej atyne që unë pjesa që ka shumë projekte në kuadrë ti projektit të projekte implementuse. Në kuadrë projekte implementuse, unë këmë pisedu edhe me djalin, i cili e ka morë qashtin e Zagrebit këtë projektin, që ti me qenë aty, ndër ata kryesor që ofron ato shërbime intelektuale, burimore, kombëtare, shqiptare, me ate që quajmë kong, valle, muzikë. Pa tjetër, me gjithë nësi, profesor, jo se të prove, ne dhe t'jem shërbim me ansamblin tim, edhe... Goja të lukë, shumë falim njëtë. Ta shumë në pata dhe dishka, po s'dje, më s'pete praj. Jo, se të prapur. Këto është ka volja nëmen të forumit për bashkëpunim dhe zhvillim, dërku vitarën, dështetëror, u flasë tani. A ishte nëmen të fondacioni Idris Seferi, qëllë në Ullheq, Halit Kadriu, me magistratur të Sorbonës, me doktorantur të Amerikës pikë. Me abo me di këti populli, aja ishte një, dy. Forumi për bashkëpunim dhe zhvillim dërku vitarën dërshtetëror. Pu ju tha me plot përgjithësi për sa po di, nëse kam gabim kërkoj falje. Këto kufi në Balkan jenë gardhiqe me hujtë kalbur. Ju e dini që të më tërë gardhë. Bravo, profesor. Pajtohëm me ty të këtim. Projekti, Lumi Buna Liqeni Shkodrës afron kombe dhe shtete, jo ndonë, turpi Balkanit, turpi Evropës, turpi botës, a vëtanë, një lumë që quim Buna, që është maj modhin Balkan,
Një liceu që është i Shkodrës me ujë më të pishëm e më i mirë në Ballkan, ne s'po tham për Malcin, Malcin e Shkodrës, po lumi Buna me 50% florës e faunës të Evropës, e që derdhet në ndeti, një fantazi, një shtoj, një velipoj, që një hektar tokë, e për 7 herë rendimente më të larta se një hektar tokë në Vojvodin, e në Gjermani, e tjera, e me qenë shtoj. Rezultati që asaj është puna 10 vjeçare, dhe në zërën Amerikës 3 herë kam qenë, e kam qenë një 15 herë mjetet informimit, tani del e dirama, me mendimin se do ta bëjmë urën, apo tën që lidh Velipojën me Ulqin, bashkë me Dritonin, edhe në rrugët jeni të bë punë të madhe, po zini më mirë von se kur, edhe ne të livdohet ai sa dojnë, po kjo është turp i Tina, turp i Shqipnisë, turp i Malizi, që le Ulqinin, që ti që dhe shkurdo, me shkue deri ditën e sotit, po kështu s'do të jetë, në Ulqin ke 100 km vajtja ardhje ma shumë, tash do t'i kemë prej Prishtinës e Tiranës, 100 km vajtja ardhje me pap, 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 përse pundërtuat aksi që lidhë Shëngjinin me Velipoj, disa kilometra, edhe Ura. Ura e kemë edhe ate, se s'po thamë, u kry kjo, Stanqiq Belanoc, atje prej kajt jam, u bo pikalimi. Na jem me bo, mas poj pikalime sa më shumë, e këto pikalime masanej me qenë sa më pak apo hiq, ren, edhe me qenë vetëm dovija kadastrale, edhe kur gjithë tjetër, ndër shtetërore, ne t'jenë qashtu kadastrale, se kush ma shtetët Balkanë si pytë për kur gjithë. Qashtë. Ju muni me besu, me s'me besu. Këta që po dalin, këta të Shqipnise, këta të Sërbise, o, si pytë, sa, të se në hami dhe në vërë, a e pytë i kush, po vinë kërë, po këto e pytë, ty të pytë, edhe që ta e pytë, do të jemë, se ky e ju, e sëtë, shka po bojmë, asë qësë po bojmë kundra kërkujt, vetëm po bojmë për atë, se na e dimë që është një zëtë, është një njeri, e ky njeri që e ka falë zëti, du të me qeni barabartë, edhe kush gjumë atë e e një projekt fantazi. Kem edhe do projekte tjera, që qështu. Klumë të goja, profesor. A e gëzuar një, a na falë, me ta kënu i kohë në pak. Hadë e gëzuar e me të mira. Të ndëruar shikues për pak për shkutëm i këtu, nga profesori, shkojmë me një këngë me kolegun tim Milen Lopi, që sa do pak ta freskojmë bisedën, dhe me tutje do të ndëgjojmë rëfime dhe biseda të ndryshme rrasë sufrës. Thank you.
Thank you.
të ndërruar shikues të radhë televizionit Podguri dhe ju miqtë të emisionit për të gjithë nga pak. Shpresoj që në këtë ambient ode, rasofrës së Podgurit këtu po kaloni bukur me neve, kështu po ju freskojmë ndër një kongë dhe një herë dhe po vazhdojmë me bisedën e radhës. Protagonisti jonë i radhës për të biseduar është i nderuari Halit Rugova, një veprimtar i madh i Qershës Kombëtare, një gërbeçar i cili me të vërtet gërbetin e ka shfrytzuar në shumë dimensione, por në dimensionin më të mirë se ka ndërtuar vendin e vet, ka ndërtuar standardin dhe këtu i vijnë prapë gjithë fëmija dhe jeton, pra ka mbjellë në Kosovë, ma shumë se sa ata që ka marë si duket Bacilite ke mbjellë këtu. Mirë se erë në emision Bacilite. Mirë se të gjitha, falënderit për ftesën. Fjallët e tua janë dukat, pse dukat? Se ti nuk din me folë kesh, po din gjithë mund me afru njeriu për me folë atë të vërtetën. Pra ndaj edhe onë, e qëmi kështu që fjallë tua e në shumë dokat. Rrëtë kësaj gërbetit që tha, me që vërtet nuk jam, unë e vetëm gërbetëqarë, unë e po ka dhe të tjertë. Me një ndërta për ty në jemë edhe unë që kom i gru bukur herët, vitëve dhe 7-9. Po që ka të them, gërbeti ka dy rëndësi ose dy veti shumë të mira. Një veti e parë është që në të mesin ku jeton, e sidomos në përëndim, ka kultura të lejlëshme, që aty zbërthejë njerëzit për 4 anë të botës. Shumë në një tërë, kom jetu në shtetin Zvicran, një shtetit qili ka demokraci ose ka kushtetut 150 kusur vjetë, ka demokracit plotë, edhe aty mërë njëri, edhe aty ka kulturat e lojlëshme, dyndjet lojlëshme për krejkë botë. Kështu që aji që donë të mërë dishka nga të tjerë të mira, jo të keqen, ka me marë, ka potencial edhe aty për me marë. Besalet isha nërë të një pyjtje që piseda për në nëzërë, se fëmin mi rritë në përëndim edhe me rujtë shqiptari nuk ka pak e letë. Se ne sot dhe patëm kërësisht e kemë rujtën e shqiptarisë, urat lidhë se profesorë që i përmeni, dhe më honë gjithmonë qenëshe shqiptare. Sa këp i keni pasë zërë që të runi gjuhën të këmijet, kulturën edhe gjithë shka që ka shqiptare në përëndim? Jo vetëm unë që jam një gërbëqarë, po të gjithë gërbëqarët, sidhëm vështë të ne shqiptarët, jemi munduar paka shumë, që të arrujmë atë traditën tonë shqiptare e në ratë parë që thmijë tanë të mësojnë Shqipë, thmijë tanë të mësojnë Shqipë, dhe thmijëve tanë të tërgojmë që vim nga Kosova, vim nga troje shqiptare. Për fatë mirë, unë të thamë për 90%, nështëta nuk ja që lojë, për 90% shqiptarët në gjithë Evropën ku jetojnë, fëmijët e tyre janë 90% që e njënë vetën shqiptarë. Pse? Se tu ju nejtë gati, si nonat edhe ne prindë, gjithë mund ju kemi spjegu që Kosovën s'du të arroni, apo aji që është nga Shqipëria, këtë Shqipëri s'du të arroni, apo aji shqiptarën nga Macedonia s'du të arroni, se ne e folë edhe profesori i ndëruam, që ne i rrëthujem në 5 shtetet të Balkanit, i jemi shqiptarë që edhe ata të Macedonisë, edhe ata të Kosovës lindore, i janë se kemë pasë edhe shkolla Shqipë, zdi që ta shfunit unë ndërprejnë pak, po kemë që unë i kam që fëmitë edhe në Shqipë, për kanë shkolla zimënështë. Pse pa e ditë gjuhën e nësë, që është duhet, asë një gjuhë tjetë e sunim sajshë. Sakt. Kështu që më zgjatëm shumë këtë tim, kanë rujtë, mërkimtarë tanë, fëmitë tanë, e kanë rujtë kulturën, gjuhën që e ka posë traditë mija vjeqare. Falënderit shumë, Bacalit. Bacalit, ju e kini edhe ju një kulë në borën tuaj, e cila është ndërtu pas luftës, gjithashtu nga qeveria. Mirë, po këtë pjesë pjallojmë i pak e në verit, letë nga bisedallet letë për to, ty të falenderojmë shumë që ishe pjesë e këti e sofrës së Podgurit, e pjesë e televizionit tonë, edhe që nga madhështuve emisionin tonë me bisedin tonë. Falënderit, edhe unë ju uroj që emisioni juj dhe televe Podguri të hesë
në linia të trasha për qeshtje kombëtare, për Kosovën, për shqiptarët në tërësi. Shumë t'uaja falëndeshëm. Të nderuar shikues, këtu po shkutem me intervistën me Pacën Halit Rrugova dhe më tutje vazhdojmë me protagonistin. Podguri dhe të emisionit për të gjithë nga pak. Shpresoj që përkallën i mirë. Tash e kemë protagonist në radhës që ju shumë herë e keni po, por ju thash edhe ma herë të në vijë nuk do të alojmë rahat dhe këtine sa të mjeli me gjitha ato gjerat matë bukra cilat kuj ka di ti studioj edhe ti bej me ashtë për kushtim. Shtu që ka pak nga pak për shkputim nga një pik gjithë shka nga në veri për trashëgimin të në kulturore. Enver, kishim dashën ka ti si studius i kullave në rafshin e Pëtgurit e kryesisht në komunën e Istogut, cilat njën nga një kem fotografu në ti mas lufte, dhe është e mira që gjitha i kem të konzervume, sepse pjesë e modë të ndërruar shikus janë rënu. Pra ndaj ndodhen vetëm ato fotografitë e dhemshme që shpesh herë kur i shojmë me Enverin me të vërtet dhemë zemra, vetëm kulla në Shushit sa janë të rënume që i kumë arritë me i fotografu me Enverin pas lufte, me të vërtet është e dhemshme. Po që ti besh ku shteti nuk e me nëmbrojti në diçka, atëherë individet veprojnë si pas tekeve të tyre, sepse ndashtë shpesh herë në rënu ato kulla pa ja ditë edhe vlerën profesor, është ashtu është. Kështu që Enver me na folë për interjerin e kullës të Zënel Hasanit si kullë shkollë, se në shkollë gjigante, ku këtu kanë qenë disa klasë edhe ta mërë e ka pasë për motin e shkollës. Se pari, dëshiroj ti përshëndes për i shpirë ti gjithë të pranishmit, po në veçan ti një koqirë të kësaj kullë, familjën e ndërume të Zënel Hasanit, cilën i kemë prezent këtu. Qysh në vitin 2002 kemi bo inventarizim të kullë me Institutin për mbrojtjen e monumenteve të Gjakovës. Dhe na ka ndalë hiq ma pak se 72 kulla në Podgurin tonë, në trevin e Podgurit. Prej ty në janë një pjesë dy kaqe edhe pej pjesa tjetër është edhe tri kaqe e kullave. Por të jemi sinqerë të thojmë që kulla ka mujtë me ndërtu vetëm familja e kamun shqiptare. Familjet cilat kanë qenë matë njohë,
shqiptare ato kanë pas fuqime ndërtu ku. Mes në tyne është edhe kulla e Regjysenit, sepse si t'il e kemi marrë në 2002-ën, edhe diskutum pak problemin, Regjyseni është eksponenti i kësaj familje, sepse ka qenë këshilltari Haxhizekës, plesnar i Islihatit edhe ka qenë njeri ndër plesnarët ma eminent kësaj treve të Podgorit. Dhe më thonë, kur ja ka mësyr Regjyseni me i pajtu një gjak, nuk është dalë për jasaj ode për pa e morë pozitiv rezultatit. Për ndryshe, në vazhdimësi kjo familje ka qenë e rështu me komtarisht, adhëtarisht, periudhën e Azembejt Galicës, luftën Kaçakët ti, kjo ka qenë strehe preferume Azembejt Galicës, 1918-1924. Kjo kullë? Kjo kullë. Dhe në këtë kullë, luftarët Azembejtës kanë gjithë qërim. Pastaj, historia e trisht e familjes është se në kohën e Miliçkërtës është deportu me dhunë në Shqipëri, për cilën fatosi në tregoj, edhe rrëshethem kër i mendoj ato tregime, ato storje, cilat këna i tregoj, dhe pastaj historiku i saj ma i ri, i kullës është se ka qenë shkollë bashkë Shqipe e kësa jo. Në vitin 1956, shkolla i ka hapë dyrt për nëzans të kësa janë dhe mësus legjitimi kësaj shkolle ka qenë pikrisht i familjes. Zënel Hasani, i ndjerë që tani nuk jetën më, po i cili është emblem e arsimit Shqip e kësa janë. Pra ndaj, kulla si kullë është godin në arkitektonikisht tash, po bojmë pak spjegime, është godinë e madhe arkitektonike, 22.6 herë 12 metra, unë e këmë pas 24 herë 12, se janë standarde kullat 24 herë 12, po mu më përmirësun këta, edhe ju kërkoj, ju i falenderoj për i shpirti. Interjera e saj është tipike me tri shtylla, si pika centrike të kombatisjes, dhe mësë qëprinë e cila shkonë fune kry. Për cilën nga spjegoj pronari i kullës që ka qenë dru i pashk putur, të më honë dru me kontinuitet 22 metra e 60 cm, e cila ka qenë gjenë, dru gjenë dikon 40 me 60 kanë qenë për mosat e sojë. Po ashtu kulla është me gjitha elementet karakteristike, po një karakteristik të veçantë i ka pas pikën patrulluse, ose Karaul Hanën, që pak kulla në Podgurë dhe në Dugazin kanë pas Karaul Hanën. Tjemi të thokt dhe të tregojmë që elementet mbrojtëse dhe ma karakteristike të kullës janë drangu i deres, është janë shtyllat, si pika centrike të kombatisjes, cilat e karakterizojnë arkitektonikën e kullës, janë frengjit që duhet gjithqysh me i theksu, cilat shërbejnë për mbrojtjen armatosën të kullës, është, janë dy rene rasash për mbi murin e kullës, cilat shërbejnë për mbylljen hermetike të kullës. Mënyrë që kulla atjet një fortifikat në veti, pe i ka në mënyrë të sigurt, mbrohet prej mbrojtësve të kullës, prej luftarëve të cilat janë mrena kullës. Frangjit zakonisht kanë qenë këndore dhe kanë qenë destinume me vrarë në një pikë të caktume. Por ka pasë dhe frangjit tjera roshe, cilat e kontrollojnë krejt një balë të kullës. Dhe më thonë, si kullë është një arkitektonik e veçantë e kompletume në aspektin e sistemit mbrojtës. Faleminderit shumë. Kjo kishme qenë ajo ona arkitektonike, për histori, kanë folë ma bukur këta dhe kom nevoj... Për histori dhe të klasim edhe pak me fatosin e marrëjme. Kom nevoj edhe unë me marrë pej ty në element. Pa tjetër. Plus shtesë, unë i ku marrë pej Ramazanit, ato që i ka ditaj, ndërsa kjo djali më ka fascinu edhe me spjegimet mira. Dhe do i marrë gjitha dhe do t'i plotësoj.
Patjetër. Për kullën e Sen Elias Erezhysenit. Erezhysenit. Në verë farëndeshëm, ishte knasi që i ndëgjum të fjallë për kullën e Erezhysenit dhe të Sen Eliasonit. Të ndërua shikus për shkputëm këtu me një këngë nga Unë dhe Milaimi dhe me pastaj vazhdojmë me pjesën tjetër të intervistës. Shikues të radio televizionit Podguri dhe ju miq të emisionit për të gjithë nga pak. Shpresoj se po kaloni bukur këtu rreth sufrës së Podgurit, në kullën e Sen Eliasonit në fshatin Shushice Ulët. Ku me të vërtetë deri tash ne si staf edhe si mysafir kalum shumë bukur. Besoj se edhe ju më ne po kaloni bukur. Kësaj radhe do të bashkëbisedojmë me njërin nga djelt e Sen Eliasonit, i cili do të na rrefen më së miri se çka dhe cëtë janë pasarësit e të modhët Sen Eliasonit të trungu të Erezhysenit. A më shështu apo? Inderuar më arre mirë se erë në emisionin për të gjithë nga pak. Faleminderit, s'kom knasin si jë mesin e juvë, më përgjësi. Tash nuk po hinja qik a qik për profesorat, pak ma shkurt. Na djelë të Sen Elit jemi 6 djelë e 4 vojza. A më nëshmë në e thonë me emna? Po. Vojza e parë është Hajria, tani Atmoni, tani vjen vllau Hasoni, tani Muarremi, tani Rexha, Mehmeti, Ramazoni, Seferi, nërmjet Mehmetit e Ramazonit vjen Zylehoja, edhe Zyroja është më e vogla vojzë. A mund është më në rëfy pak
se kjo kull ka histori në vetë. Po ti e manë menë si shkull këtë kull? Unë këtë kull e mojnë menë që babën e kom pas i kom tri gjona që pej rinis, pethmiris, shqiptare si ka pas kërkush që ka i kom pas unë. Spari, 5 vjeqare, jëmë shku në klasë parë. Së më kalonë babën me bon 6 vjetë e gjysë, po në 5 vjeqare, e dyta e kom pas babën mësus, edhe treta pej qëtu në rrëdhë duka gjinit ka shku me kallë qalli, gjithë më ka qitë në kalli për para edhe më ka morë në për uda, gjithë ka s'ka udë që nuk në gjë pej laushe e terin në kaliçan që nuk jemi konë me babën. Po atëhere jemi konë thmi, 7 vjeqë, shumë kom përjetu për tina, e në gjë gjinjen shumë mu i mi dalu për cilë shpi vina nëna knena me histori. Këtu kërë u konë shkull, a jenë konë 4 klasë, por atë në 4-ten. Qashtë shumë zonë s'ka pasë që o duft vetë s'ka mujtë me punu gjithë ditën, me gjithë që një klasë për para një mas dite ka pasë, po e, o shkunë pa të organizu me morë shabadreshen pe Vrellë edhe Selmon Bojupin pe Bojupve. Shumë mirë. Selmoni ka pas mundësi më shku, ka pas një bicikletë, shkoj këtej të Bojupt, a Shaboni s'ka pas mundësi më utu se s'ka pas autobusa, e u duf që tu në këtë koridorin tu të dysheklaku ja ka marru një dhome, një ka uqë, edhe ka flajt këtu 5 ditë, e 2 ditë të shku në shpe. Këtu e në konë për mi 4 klasë, qëshis të nëllë të brëshve, të metoviqet, të jahoviqet, taledemajve, edhe me këtu 4 klasë, 3 arsimtarë ose mësusa që janë konë atë vakt, gjithë kër bo ura 9:20, jëmë dalë pushtë me këshyre të nona, se këthmi shumë jemi konë 8-5 talilit që e patën mëjtë për 7 ditë në akosh, në stacion, 13 i ka rritë nona që të mërëna, i në vëqin 7-8 bukë për ditë, i bëjë ke ka 15-16 bukë nonin, që apë i dojë gjithëtu, a i mërë birë, thë i ka dinë, sa thëmija këtu, e kanë zonë gjumi, s'ka hongër dorë, kështë thë i ke, e këtu tash gjithë ditë në shkullë, këtu thë i ke, ja u dojë ka një cupë, e ka një cupë gjathë, e më thjerë ke 9:20, të në e qitë kështu të dera e kulës, në tepsinja e o qitësha ka ishën të mija. O konë profesori Zymeri i anglishtës këj Ibrahima e Vesio Dek, a e kishë parujt edhe fotografita nena, barëm ne o pa Dek, këmë pini qaj me ta aty dhe më pa të thonë, ba që më rëmë, tha na kemi posë nona tonë, tha po nona jute, tha shumë herë e mordhë në atë kullë, tha pa me nxezë, pa ku gjatë, tha, kur na i bike bukë të nxeta, me një specë, me djathë, thëke ajo non, thëke ka fitu gjenete. Pa tjetë. E, vëdu me thonë, kështu, pe 53-të, se do shta me bu një përmisim pak, se 56-1, se në ku Trankovici të atërë, migën e patën morë, pe 53-ës, 9 vjetë, aty pe bjen të njërët të dytën, o konë shkollë. Falëndejt shumë, po të s'kam në rëfry bëllë. Tash ma tute nga kema shumë qëka isho, Allah jemi shnoshe rahate dhe të bisedojmë prapë, për këto që nga i refeve, besoj profesor kënë shumë interesante. Një non me zemra është mojë se nga kemi njuftë, e me i bon këtë në zonë sa bukë, me të vërtet, kjo është pa komend, këto din me bon vetëm një non bujore, një mërkulli e një non e mërkullushme. Fandesh shumë i ndëruar i muarrem për këto fjallë, zotit të ndëruar shikus për shkutëm këtu edhe pak, me një kongë nga unë edhe mi lejimi dhe me tutje përvazhdojmi me protagonistën e rrë. Yeah.
shko, haj mora të lëmbe shpje, uër në gjako kajra, o mërë besar zotit, jo mërë zahar o shka, a po peru shkimi, haj mërë po me hake. Pak me një djalë të një gjenerate më të re, po shpresoj që ky burr i kësaj kulle ka çfarë na thot. Ky është Fatos Salijaj, djali i Hasanit, pra që po na mungon sot, sigurisht në emisione të ardhme do ta kemi dhash zoti edhe tamam të bisedojmë me të se si duhet, por besoj që Fatosi ka marr këtë çka ka ditë babai edhe ky ditë na rrefej rreth kullës, rreth ngjarjeve. Por mas pari, Fatos, të mirë se janë në emision. Mirë se u gjeta, ju falenderoj shumë që keni organizuar një intervist në kullën tonë, radio... Televizioni për Podgurit. Edhe të falenderoj zemërsisht që na ke sjell në këtë emision profesorin nga Zhegra, i cili na ka ndërru këtë kullë dhe ka ngjall gjakun e aditaris, gjakun e editoris shqiptare në këtë kullë që ka qenë gjithmonë. Këllon të fëndejt shumë. Ismet të ndu me të fëndëru. Po, një mirë se ardhjet veçant, edhe që jem dështë e i ri në këtë familje, kam shumë pleçnarë për para, së fatkesisht nuk kanë pasë mundësit të vinë këto t'ju mirë shpresin, du t'i uroj mirë se ardhje profesorit shumë, i cili e ka ndëru Podgurin, i cili e ka ndëru trojet e Salim Musajve, dhe tëtë që egzistojnë sot në tapit, apo në katastrën, gjendin katastralit të Vistogut, Salim Musaj, i cili ka ndëru një Podgur që ka jep djetartë mëj si Mehmet Akifin, që ka jep shumë kontribus të mëj e shumë adetartë mëj në këtë anë. Kjo është një kullë e cila është ndërtu me inicimin e regjusenit. Dhe thot, ndërtimi i kullës ka njësë sa ka qenë gjallë regja. Regja është para arës vyni, i cili ka qenë një pleçnar, ka qenë një këshiltar i agjizekës, të cilat ma shumë kom pas fatin të lezoj në libra të antarqetës, në librën e mujë ploshit, në libra tjera që përmenin të parin tonë dhe jem shumë krenar. Une dua t'ju përgëzoj që keni njësë të rinjallëni kulturën, historinë, sepse historia ka etapat e veta, e kjo kullë i ka përjetu gjithë ato etapa. Dhe tëtë, kulla është ndërtu në kohë në Austro-Ungarit, edhe dhe tëtë këtu ka pas
histori edhe në kohën e Austro-Hungarisë në këtë kohë, ku ushtria austro-hungareze më së pari që ka nxon vend në Kosovë, ka nxon këtu afër kësaj kulle. Do thotë janë vendosur rreth kulle. Istogu është pushtuar nga austro-hungarët pej kësaj kulle. Do thotë serbët janë njëk pej Gjirokovci pej kësaj kulle. Atare ka qenë djali i Regjës Hasani i cili ka ndimu me Ramadanin për me luftu uzurpatorin apo armikun ton shekullor sërbin. Neve na ka ndërru këtë rull, këtë temel, profesori që ka ardhë, sepse edhe, si që thash profesorit, nuk e ka sjell Ismeti profesorin, nuk e ka sjell rasia profesorin, por profesorin e ka sjell diçka më e madhe. E ajo është gjaku që rrjell në kombin ton shqiptar. Ngoja. Une jam pak i vështirë flasë, e kam edhe të parë të mi, do thotë kam i gjallarë, sot kam kontribu shumë, kam bo shumë, kam edhe babën, Alar Gjall, ka qenë bashkëftarimi në luftën e fundit të qëkës. Une kam qenë pej ditës parë në luftë, do thotë ditën e parë jem hynë luftë dhe jem bashkanëzit në radha të qëkës të Abdin Regja, se ndukoni, e kam përfundu luftën në Koshare, ku fatkesisht nuk e kom pas fatin me përfundu me vazhvendasin e profesorit, bashkëftarin tem, komandantin ton, të ndjerë, Agim Ramadani. Dhe thot, edhe etapa e fundit e historis në këtë kull e ka vendin e vetë. Jem shumë falinderus që na kanë rindërtu kullën qeveria, edhe që i ka taku qeverisë, sepse kulla vejove që ka qenë shkollë, po ka qenë qerdhe për gjitha patriotët dhe gjitha ndodhit patriotike që ka ndodhë në anën e Rafshit Gazhinit dhe Drenicës. Këtu kanë qenë Shaban Pulluzha, këtu kanë qenë Azem Bejta, këtu kanë qenë shumë e shumë pleçnarë tjerë. Ne mburëmi, kemë krenari se gjeneratë e rejë për këtë kullë, po na prap e falenderojmë shtetin e rritë Kosovës që ka mund me sjell prap me rujt këtë kull cëla është edhe një pasuri kombëtare. Nuk është vetëm shtetit Kosovës, për gjithë kombi shqiptar. E falenderojmë për zemërsirë, se më mërë të rastri tani, e falenderojmë une si fatos ndime matë male për ndërtimin, në rindërtimin e kësaj kulle që ma ka jepë Shasi Farajiu, i cili si i ri, edhe si një bashkëftari imi, nuk ka izitu dej në pikën e funit me rindërtu këtë kullë. Ju falenderoj gjithë që keni ardhë, inshallah Zoti ja bën sevap çdo hap që keni bë. Kështu e kanë thënë vetë stëmi. Shumë falënderit. Lumt goja, ata falënderit shumë edhe për mikpritjen, edhe për fjalën e rrefeve. Dhash Zoti që kjo kull me gjenerata të juve tash me gjenerata të me pasardhësit të juve, që çdo herë këtu mos të ketë qetësi, po të ketë gjallëri. Edhe do të mundohem thash edhe i herë që të bëjmë edhe shumë aktivitete që spaku në mujt ose me ndonjë aktivitet kulturor, pse jo mos ta zhvillojmë këtu në kull edhe ta bëjmë tamam ceremonial edhe ta bëjmë një jetë këtu që shka qenë gjithmonë kulla plot e përplot gjallëri. Ismet, edhe që ky vend ka histori dhënshme. Kem pas masakra edhe pe Miliçkërtës, edhe pe Slobodan Miloševićit. Kjo kull edhe ky vend nuk ka ditë me vajtu kur. Kjo kull gjithmonë ka knu, kjo kull gjithmonë ka povenu, kjo kull ka da moral, kjo kull ka kultivu patriotizëm. Po pra, të ndërua shikus, këtë është lagja që është luftu dhëmë për dhëmë me hërdhit serbe. Dhe më thonë, unë jam dëshmitari gjallë që si vrejtus nga Shushica e lartë, këtu Isa Salihaj, Shaban Salihaj me vlezër dhe me nipin Nazmin, pra u rrëthu në mënyrë barbare dhe pa u dërzu asë një sekundë, dhe më thonë, deri kanë rënë në pikën e gjakut funit, pra, kanë luftu dhëmë për dhëmë. Kjo është lagja Salijaj që ka historinë, dhe më thonë, si sa fatosi, sa krenare edhe dhëmshme. Por, ata që kanë rënë për lirinë e Kosovës, duke filluar nga Regjvisejnë, Zene Lasonër, Dejt e Dëshmurët, Salijaj të funit, këta e kanë shkru historinë edhe këta nuk do të vdesin kur.
njeriu që mbjell mas veti diçka, len mbrapa gjenerator, ata kanë vetëm datën e lindjes, datët e vdekjes nuk kanë kur. Prandaj, duke e përfundu këtu emisionin për të gjithë nga pak, duke i falenderu të gjithë këta aktorë që sonte i patëm në udhën e Zenela Sonit. Miqtë e mi, kudo që jeni, shpresoj që jeni ta të kënaqur me emisionin ton dhe do të përpiqem që përmes emisionit ton çdo herë të sjellim vlera dhe vetëm vlera, sepse siç duket historia nuk është ka punon shumë në ruajtjen e vlerave, shumë vlera po mbesin vetëm më thonë muzeale ose arkeologjike, kështu që ne do të mundohem që përmes emisionit ton të sjellim vetëm vlera dhe ky popull ka plot vlera, ka plot histori dhe plot trashëgimi kulturor. Miqtë e mi kudo që jeni në mbar globin toksor shqiptar, ju përshëndesim këtu nga Shushica e bukur dhe nga kulla e Zenela Sonit. Oh, Zoti shpisor.